Në një intervistë televizive, ambasadori amerikan Alexander Arvizu ju përgjigj deklaratës së ish-kryeministrit Sali Berisha se ati do i digjen të dyja duart nëse vë dorën në zjarr për këtë qeveri. Është e padrejtë që Berisha mendon kështu. Kur ka mbërritur këtu në fund të vitit 2010, Berisha ishte ende kryeministër. Kemi punuar bashkë edhe pse kemi pasur dallime. Puna ime është të punoj me qeverinë e radhës, paguhem për të kujdesur për interesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë nuk paguhem për të mbrojtur qeverinë, por për të punuar me të. Kjo ka qenë pa drejtë, tha ambasadori amerikan. Pjesë e akuzave të opozitës si strukture përfshinë në trafikun e drogës ka qenë edhe ushtria shqiptare, por sipas operacionit të sekuestrimit të drogës në Divjak dhe bllokimit të një avioni që ishte menduar si mjet transporti për trafikimin e lëndëve narkotike, Ministria e Mbrojtjes ka preferuar të mos përfshihet në çështje. Për këtë arsye, Gazeta Shqiptare ka kërkuar një reagim zyrtar nga institucioni në fjalë. Përfaqësuesit e zyrës së shtypit pranë Ministrisë së Mbrojtjes kanë thënë zyrtarisht se droga e sekuestruar në Divjak nuk është çështje e Ministrisë së mbrojtjes. Një dëshmitar në zonën e Divjakës tregon prezencën e një makine të dyshimt pranë vendit ku ra avioni në plazh. Personi me inicialet AG, punonjës si një karburanti në rrugën me spyllit në Divjak, pohon se tri persona me hartë në dorë e kanë pyetur që t'i orientonte drejt vendit ku dy orë më vonë u ul avioni me pilotin italian. Kryeministri Edi Rama takohet sot me drejtues të policisë së shtetit, takimi i cili do të transmetohet drejt për drejt në media. Kryeministri bën të ditur se në fokus të takimit do të jetë ngjarja e Divjakës. Në 12 Live TV me drejtuesit e policisë për këndin policor të ngjarjes së Divjakës dhe intensifikimin e luftës kundër krimit, shkruan Rama në profilin e tij në Facebook. Takimi u paralajmërua një ditë më parë nga vetë kryeministri gjatë reagimit të tij në lidhje me ngjarjen e Divjakës. Gazeta Panorama zbar dosjen e plotë të hetimeve për sektin ilegal në Elbasan që u finalizua pak ditë më parë me arrestimin e predikuesit Xhamalarës. Predikimet e tij ndaj vajzave studente janë kthyer në një dramë sociale për to. Mungesa e komunikimit me prindrit, zënkat me bashkëshortin, pasi sipas predikuesit ai e tradhtonte e deri tek ndërprerja e shtatë zënis janë disa nga dramat e përjetuara prej tyre. Panorama zbar të plot kërkesën e prokurorisë së drejtuar gjykatës për caktimin e masës së sigurisë ndaj 39 vjeçarit Ilirian Hida. Kërkesa e akuzës ndodhet tashmë në dosjen gjyqësore dhe është detajuar i gjithë historiku i katër vajzave, prindërit e të cilave ju drejtuan policisë për ndihmë. Drejtori një shkolle dhe tre zyrtarë të drejtorisë arsimore rajonale të Fierit kanë përfunduar në pranga pasi akuzohen për korrupsion pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike dhe falsifikim dokumenta shkollore. Burime nga policia dhe prokuroria e Fierit bën me dije se janë arrestuar Faik Beqaj, drejtori i shkollës së mesme në Roskovec, Valbona Mitro, specialiste e kurrikulës në Dar, Emirela Emiri, specialiste e kurrikulës po në drejtorinë arsimore rajonale dhe Manushaqe Durmishaj, specialiste e kurrikulës në drejtorinë arsimore rajonale. Këta persona dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin ka siguruar diploma false në vlerë 1000 deri në 1500 euro për person. Aksidentohet deputetja e Partisë Socialiste Arta Dade. Burime policore bëjnë me dije se pasdite në djeshme në afërsitë rrugës Elbasanit është përfshirë në një aksident deputetja Dade. Mësohet se efektivët e policisë rrugore e kanë raportuar ngjarjen rreth orës 16 pranë piramidës, teksa Dade ka qenë duke shkuar në një aktivitet kur një makinë me targa AA653AO ka goditur nga pas makinën e deputetes që drejtoi nga shoferi i saj. Fatmirësisht nga përplasja nuk ka pasur të lënduar. Politika monetare duhet të mbështesë rimëkëmbjen ekonomike, kjo pasi aktiviteti mbetet i ulët, kështu ka deklaruar shefi i FMN-s Nadim Ilahi në një konferencë përbashkët në Ministrinë e Financave dhe Bankën e Shqipërisë. Sipas Nadim Ilahit, rritja e kreditimit vazhdon të mbetet negative për shkak të problemeve të trashëguara nga vitet e kaluara. Ndërkohë, shefi i misionit të FMN-s deklaroi se për vitin 2014 ka pasur rritje të shkallës ekonomike me 2% krahasuar me 2013-ën. Sipas kritereve tona të vendosura në mars, janë përmbushur plotësisht kriteret. Gjatë një takimi që ka pasur me ambasadorin OSBE-s në Prishtinë, presidenti Atifete Yahyaga ka folur për mundësinë e afrimit të ndihmës nga OSBE për zgjedhjet e 8 qershorit. Pas takimit, kryetaria e shtetit ka konfirmuar se Organizata për Sigurim dhe Bashkëpunim në Evropë do ndihmojë teknikisht Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Të paktën 201 minator humbën jetën, 75 u plagosën dhe rreth 200 të tjerë janë bllokuar nën tokë pas një shpërthimi dhe zjarri të fuqishëm brenda një miniere private qymërguri në Perëndim të Turqisë. Fillimisht u fol për 787 minator të bllokuar rreth 2 kilometra nën sipërfaqen e tokës, por shumë prej tyre mundën të dalin. Presidenti turk Abdullah Gül urdhëroi guvernatorin rajonal të vërë në dispozicion të gjitha burimet për shpëtimin e minatorëve, ndërsa kryeministri Recep Tayyip Erdoğan u shpreh ngushëllim familjeve të viktimave dhe nënvizoi se ekipet e shpëtimit
do të bëjnë gjithçka të mundur për të shpëtuar minatorët e bllokuar në tokë.